Kështu jem mësu ti, vetë me durë të me kam. Ti ashtu ikon direkt, sa të thotë ai ik, ikon ti, me vrap. Kështu jem mësu ti, pap, pap, krevati, a? Pap, pap, ikon ti gjithandej. Jo, ashtu jem mësu ti me po, po, shty. Ashtu jem mësu ti kështu. Unë hec drejt, pa shty njerëzit. Kurse ti jem mësu me shty, me gjujt, me gjujt shket. Ik moj shpuko, ik moj shpuko. Ik moj, ik moj plerë, ndyrësirë. Ik andej. Plerë, ndyrësirë, bravo Juela, faleminderit Juela. Sa here ke thënë ti, sa here ke thënë ti. Ik, atë që jam kosh i plerave, hajde ta futi plerat brenda. Ose ja ke guxim ti. Faleminderit Juela, hajde prapa këmbëve të mia, shpejt. Flet me këmbë. Iri që kushin pula, shka, se pulat ndjekin kështu. Ë? Do të nxehtë. Unë fakt desha diell, në fakt fakt. Po s'është diell i fortë, është i ftohtë. O si vjen nga mrapa i shkreti re. O si vjen nga mrapa, uu, hare fundërrin. Vjen nga mrapa, e? Unë kam shënjestër. Pse na vjen nga mrapa? Tim pronin sot. Pse vjen nga mrapa, re? Vetëm Çfarë tha Rogerti, tha, si ka mundësi tha që mbron njerëzit tha që s'kan pikë strategjie. Vetëm shpërthim pronin. Si vjen mbrapa dhe mbron njerëzit që s'kan strategji, që janë të vegjël. Dhe shumë unë rri njerëzve nga mbrapa në bazë të sa vlerë, sa peshë kanë në lojë. Ti zonjë duhet mu marr vetëm me Mirin, aq. Shko mor ti. Ti merru me këtë, zarin tat. Nuk jem bashkë me te, ma jena prish, a kupton ti? Që s'po jua va asnjëri. Zare unë, o Zarja, o Shëndrite, o Shëndrite, o Shëndrite. E bukur kjo Shëndrite. Hajde. More vesh, kush vje ke ti moj, kush ka nevojë ke ke tersi moj, nuk vi ke tersi unë. Hajde. Rri larg tersit unë. Por ama, ti ke nevojë për Juelen, o e ti Jeni bo tersi magjia bashkë. Erdhi ushtari. Ju sa herë thoni vetëm fjalë të ndyra thoni nga goja. Unë jam Miri, perandori. Perandori i rrëzuar, i shndërruar në ushtar. Unë jam Miri që s'kam më suport nga jashtë sepse kam zhgënjyer të gjithë mbështetësit e mi se nga i vetëshpalluri perandor jam bërë ushtar, një ushtar i fëlliqur. O ushtar i fëlliqur. O ushtar i fëlliqur. Se breket s'ke. Do rri e kam shok. Deri dje shikosh të gjithë finalistët. Faleminderit. Shoqet e kem, e di që e kem shoqet edhe jashtë, pavarësisht se ku prapë do të jem. Po patjetër. Prapë do të kem gjithë mendimet e njëjta. finale. Veten time. Ah, ty. Jo, jo. Se jam si ju të dy, jeni Po the rria për finalistes. Po. Thash çova veten, thash çova ty. Jo, jeni për shkelsa. Po jo. Po jo, po s'ke si më çon mu pa çu dhe veten. Jo, jo, ta kam dhënë këtë dhuratën. Ça thua? Po, po. Mos është e kundërta? E kundërta? Po. Se di, unë s'pretendoj finale, me thënë drejtën. Po, kontradikto, kontradikto. E pretendoj unë për ty, e pretendoj unë për ty. O, ti faleminderit shumë. Po, patjetër. Ti gjithmonë për mu ke mendu, në fakt. Se s'e çove Gimbon finale, ti Gimbon. Atë të ditën një. O, zot foli kjo, o zot. Zari, Zari. Nuk e humbi Gimbon ke, ja nxori perandori. Si mund flasësh me një ndyrësirë? Gimbon ja nxori perandori, perandori. Si s'e dërgove Gimbon në finale, a? Gimbon e kam jetë. Ndryshe nga ty që të mungon shumë kjo auk në jetën tënde, e kam në jetë. Se nuk u shpëtua Gimbon. Ndryshe nga ty që të mungon dhe e ke boshllëk shumë të madh, unë e kam në jetë. Se nuk e dërgove Gimbon në finale, hajde moj. Hajde moj pallavrat e tua, hajde. Hajde moj. Hajde moj, jo unë s'ta bëj me dorë fare, zero, nuk lodh dorën unë, me ta bo me dorë, hiq fare, po ashtu je ti me imitu theksin e veriut, se antiveriore dole, dihet ajo punë, turp të vi, turp të vi e dashur, turp të vi, po ti mashtro sa dush, ti ke bo deklaratë, u, po patjetër, po ndoshta ato do t'jenë një përqindje.